Gjulio na bën vrap, a bën zhurmë thëja nëse unë vrapoj, se po e nisin sot në gjithë është e premtja sportive, po e nisin emisionin kështu duke bërë stretching, duke bërë kështu gjëre. Gjulio tha, po të vraposh ta pa ngut, do të se çfarë do të vraposh pa ngut, e di vetëm Gjulio që merret me mikrofon, opa hajde para kalimi, 3, 2, 1. Majtas djathtas, kjo nuk duket se kam një tel këtu, jemi perfekt. Iku dhe kjo punë, tani se më shkëputej mendimin. Edhe po thoshte Gjulio që po vraposh pa ngut, më tha mua nuk bëhet zhurmë. E para një nuk vrapohet pa ngut, e dyta do ta marrë ai seriozisht këtu sa të filloj të bëj edhe atë nisjen kështu, siç bëhet kur nis maratona e vrapit. Gjithsesi, mirë se erdhët në Fun Day. Pse ndalin 2 drita të kuqe mua më çuna? Çfarë po bëhet këtej? Mirë se erdhët në Fun Day dhe për ditën e sotme kemi shumë gjëra të bukura për t'i ndarë me njëri tjetrin. Nisur kështu nga një parakalim super mega ekstra sensual strishash kështu. Mirë se vini në Facebook njerë, ku do të komentojmë dhe do të flasim edhe për sot përgjith pyetjet e këndshme, përgjigjet që keni bërë se një pyetje e këndshme ishte, do t'i lexojmë pak më vonë. Do të merrem me Hot of the Day se kemi kështu këngë të reja për t'i sjellë. Ajo që është më e rëndësishme përveç se ju të na ndiqni në të gjitha rrjetet e mundshme sociale, përfshirë këtu dhe INTV Albania mbi të gjitha, ku INTV.al ku mund të lexoni çdo lajm social dhe gjithçka tjetër të votoni për këngën tuaj të preferuar. Nuk dua zgjatem shumë në hyrje se kam çik probleme frymare nga vrapi se e mora shumë seriozisht. Gjithsesi mos u mbisi në pjesën e dytë të Fun Day, sillen 10 këngët më të mira shqiptare kështu, like ship top 10 nga vendi 10 tek vendi i parë. Ka shumë surpriza, shumë këngë kanë ndryshuar etj. Adam Levine është bërë baba, sikundër po sjell një këngë e lançon tek Ellen Show, po ne do ta flasim më vonë këtë të fundit se si reagon, domethënë reagimi i parë për të qenurit babait të tjerë. E mbyllim me kaq se u lodha, unë ikim tek kënga e parë. If I were sorry, and the more I drink, the more I think about you. Se kisha harruar, unë kam thënë pse Rudi është bërë kaq djalë i barë, ndërkohë Rudi dhe Mateo një mund t'i dishin ora 23 edhe sonte në të reja. Zakonisht Rudi bënte këtë gjë, unë thash, "Oh, po ky si kërcesi mua, nuk e di që po më imitonte mua, s'u kaq se vetëm të lëviz duar, domethënë asgjë tjetër." Kjo kënga është më e reja e Adam Levine, që do të vi në fakt në gjitha kjo konsiston në një bashkëpunim midis Maroon 5 dhe Kendrick Lamar dhe me sa kam dëgjuar vërdall, prezumohet që I Don't Wanna Know, që unë kam shumë qejf si këngë që tani që është version audio. Imagjinoni sa dashuruar do jem kur dalin dhe klipi, shpresoj mos më zgënjej. Prezumohet ta shfaqen për herë të parë edhe ta lançojnë kështu tek Ellen Show, që mezi po e pres nga fillimi ishte nëntor, duke data 3 nëntor. Po s'jam me sigurt nëse nuk ja fus kot me data. Tani është e premte sot, mbaroi java, iku java, sa të lumtur do të jenë ato që gjithë ato që sot mbyllin shkollën, domethënë imagjinoni se kanë 2 ditë pushime dhe ka që gjithmonë e premtja ka që dita ime preferuar me thënë të drejtën. Gjithsesi ne gjejmë këtë hapësirë me një këngë shumë të bukur në sfond, që të bëni planet e fundjavës, duhet të kontaktoni me njerëz që ju doni dhe për këtë ju duhen mesazhe, duhen minuta, ju duhen megabajt internet etj. Këtu a sjell gjithë këto benefite si Telekom Albania kështu për herë të parë në Shqipëri. Në telekom.com.al keni shumë paketa që mund t'i bëni tuaj dhe mund të bëni komunikimin që është shumë i rëndësishëm gjithmonë e më pjesë të ditëve tuaja. Tani meqense me 4 gëtë mund ta kisha marrë telefon Adam Levine, po do isha thjesht një fan se tjetër stalker e fiksuar pas tij që mund të jetë shumë taktë që e marrin telefon. Këtë ka bërë një prezantues shumë i famshëm jashtë, i cili ka marrë kështu mendimet e tija të para sa i takon të bërit prind. Tani më është prind, por çka se mbetet shumë simpatike dhe shumë seksi dhe shumë atraktive etj. Unë kam preferuar dhe nëse filloj të flas, më them ja 10 fjali kështu me epitete të këndshme dashurie. Tani në 21 shtator nëse nuk gaboj, ky dhe modelja në fjalë Beati Piliso, ama gjithmonë modela ka zgjedhur, s'është marrë ndonjëherë me necessitim modele. Tani në 21 shtator sot një vajzën e tyre dhe reagimi i tij parë ose si thuhet më së spondjen ajo, domethënë mendimi herë e parë kur është prononcuar për këtë temë, ka qenë gjatë një interviste të shkurtër ku ka treguar që unë ka vetëm 3 javë që jam bërë prind, ama është një ndjesi shumë e këndshme, paçka se nuk di asgjë, po në jetë për këtë jemi për të mësuar dhe provuar gjithmonë më shumë gjëra të reja, ku si burim të tyre kanë dashuri, se kjo është më e rëndësishme. Dhe pëlqeu shumë mënyra si kishte folur, sa
U dashurova për të 1 milion ton herë përsëri me këtë njeri, me gjithë familjen e tij të këndshme që ka edhe me këtë produksionin e ri muzikor që do të sjell. Tani derisa na të presim 3 nëntorin, të lançoj këngën, të marrim klipin, ta luajmë etj. Është punë shumë e gjatë, kështu që sillim me bashkëpunimin e tij më të fundit Locked Away. Perfect Stranger është kënga e Jonas Blue që unë e kam preferuar shumë që ditët e para që është lançuar, që është e vërteta dhe e kam cituar dhe e kam stërthënë në mënyrën time që ju radhi për tas gjërat, edhe këtu në fande që pëlqej shumë si këngë. Përveç se pëlqen edhe klipi se thonë Fatma Tinxhan me atë gocë. Ajo gocë është super me të drejtën, vetëm flokët kam idenë që në kohën time të shkuar i kemi patur deri diku një lloj. Ky versioni që po dëgjojmë është një version tjetër, thënë ndryshe një cover. Mund ta quajmë në cover këtë, po mund ta quajmë. Sikundër ju mund të këndoni këngën tuaj të preferuar, të artistit tuaj të preferuar, këngën që keni qejf dhe që ju rri më mirë nga ana e vokalit, ta këndoni, të regjistroni veten me një smartphone qoftë, edhe të na nisni këtë në emailin ton fandej@tintv.al. Dhe jo vetëm kaq, ose jo vetëm këtë, jeni gjithë ju follower ku do të ftuar për ta bërë ju fandej, se fandej është për ju dhe jeni ju, kjo është më se e sigurt. E për të kaluar bukur kështu 2 orë duhet edhe pjesëmarrja juaj. Kështu që nisni në këtë email. A do la emaili apo unë nuk jam mirë? Fandej@tintv.al është emaili ku ju mund ta nisni një cover song. Okej, tani po pëlqen. Mund ta nisni një cover song, një video fani që bëni me miqtë tuaj teksa kërceni, këndoni apo bëni diçka të kësaj natyre. Mund nisni një foto të çuditshme që ju duket, ndonjë sugjerim, histori për ndar, po keni diçka për treguar gjithë Shqipërisë dhe botës, hajdeni të tregojeni këtu në Fandej. Kaq kisha për këtë pjesë. Tani njëzemi tek një pjesë tjetër, që ne nga hera e quajmë edhe Hot of the Day dhe jo pa qëllim, se flasim kështu për këngët më të nxehta që rrisin temperaturat e ditës. Dhe ky dielli që është është një diell kokra mashtruese. Do thoni ju pse si është diell panoramik, sepse ftohtë është sa s'ka ku të shkojmë, edhe na ka minimizuar këtë të paturit çajlet jashtë, kundër duket edhe sot është edhe e premte sportive dhe nuk është kursyer fare Niko, domethënë. Për të kaluar tek Hot of the Day që rrit temperaturat ku nuk krye qendron Olly Murs tani. Edhe ky i fundit nuk është se ka qenë super mega aktiv. Referuar këngës më të fundit e titulluar You Don't Know Love, nuk arriti suksesin që prezumohej dhe priti sepse nuk u bë pjesë 10 këngëve më të mira të chartit të famshëm tani më britanik që bën kështu xhiron dhe sundon gjithë tregun në mbar botën. Ajo çfarë ka ndodhur konkretisht, ky single është pjesë edhe lider sa ndryshe i albumit të tij i titulluar 24 Hours ose 24 orë. Pritet ky album të dalë në treg në 11 nëntor. Tani 32 vjeçari ka vendosur të publikojë kështu avash avash këto singullat e tij. Është një këngë shumë e bukur mbi të gjitha dhe një klip interesant dhe është nga këto pop star që nuk zgjedh të nxjerrë muskujt në klipe për të qenë më atraktiv. Gjithmonë levron në llojin e tij se si ai e bën muzikën, që për mua është një këngë më shumë dhe një këngë më e mirë e tij, e shohim. Po mendoja çfarë të them në gjë tani te kjo pjesa, se nuk doja që gjithmonë të ishte atë album me thënë drejtën. Që të rëgohemi kështu. Gjithsesi, ne do të kalojmë tek një report aktualisht, ai që bredh vërdall, ku ka ndonjë event, ndonjë gjë të bukur është Albi. E kemi thënë, treguar, demonstruar tani më, kështu që s'di çfarë them tjetër, vetë se në reportin e radhës Albi ka shkuar një event ku inauguroi kështu një ndër brandet më interesante të Tirana East Gate dhe QDU Parfois, ku kaloi kështu fundjavën ku duke prezantuar tretet më të reja të bizhuve, të aksesorëve për këtë sezonin vjesht-dimër. Tamam muhabet gocash i bie, domethënë dhe keni çfarë të shikoni. Është një event i organizuar nga Fashion Group, absolutisht as pak i zakonshëm, po i këndshëm gjithë prezencën e shumë personazheve të njohur. Ka qenë edhe Albi aty sigurisht, dhe nuk mund mungonte, kështu që më në detaje ne shohim bashkë çfarë na ka sjell Albi në këtë report. Të famshme të Parfois. Kam kënaqësi që t'ju uroj sot një vjeshtare të ngrohtë.
Kemi parë evente nga më të ndryshmet, por si ky sotshmi në Qinar kemi parë pak. Është në fakt një event mjaft interesant i organizuar nga Fashion Group për prezantimin e koleksionit më të ri të brendit të bizhuve dhe aksesorëve Parfois. Një event i pagëzuar si Home Is. Po ku është shtëpia e blogerëve dhe femrave shqiptare? Ndihni më tepër në këtë report dhe zbulojmë me mua Albin. I'm here with the Global Marketing Director of Parfois, Suzanne. Welcome to Albania. Welcome to Gjinar, actually, because this is a very beautiful place you choose for this event, Home Is. Now, tell me a little bit about the new collection of Parfois, which is going to be on shops in Tirana, at Teg, and Chador. First of all, thank you for having us in such a beautiful place. I'm completely amazed with the day we have and with the place where we have chosen to bring this event, Home Is, to present the brand. What we have shown here today is a collection that has, in fact, it's a melting pot of mixtures from different countries. But what we can see is like a Victorian, very rich collection that mixes like different materials like velvet, sequins, glitter. We use a lot of glitter and a lot of embroidery. Chokers like this are one of the big trends, yes. And we have one from our most important collection that we call it the Royal Eccentric, and I believe that the name says everything, that it mixes lots of velvet and embroidery, and we can see it in bags also, and even in my shoes that are from that collection. And these are one of the major colors for this winter. The Bordeaux, the green, and the blue are one of the big trends of this season. Also, one thing that we still can see, and it comes from the previous collection, is long earrings as well as the chokers. And now that we started having clothes, well, this is Parfois as well, we can see lots of metallics. But we will have lots of lurex also in clothes, and the metallics is something that you can see in clothes but also in bags. In terms of jewelry as well, we can see lots of rose gold that also comes in the collection, and lots of black metallics as well. That it comes with a bit of a pop inspiration. We say that in some of the bags, you can see it as well. It's like an 80s inspiration that I know that it will follow as well in the spring-summer collection. And we say that we were a bit inspired by David Bowie in the collection as well, as he was, is, and will be a big inspiration for all of us. This is good, and this is a very good news also for the girls who are watching us, and also for the bloggers who are invited today at this event. The Home Is event is something where we didn't just wanted to talk about the brand, we wanted to talk about feelings, about people and the relations with the people that are invited for this event. But what I can tell you is that all events have been so amazing, and from the last one I thought it would be impossible to do something different, and then we have this event that has built really emotional bonding since the beginning. So I'm sure, I don't know if it will be bigger, but I'm sure it will be unforgettable. Great. Thank you very much for the interview, and thank you very much for introducing us with the new collection for this fall winter, and also for the spring summer. You told us something about spring summer. Yes. A little teaser, yes. We also have bags here, which the camera can see, and yes, in fact I can tell you that
for me, this one is my favorite. It's not yet in stores, but I'm sure it will be. It was my favorite too, even though I don't keep bags, but maybe for a girlfriend or maybe for a friend. Yes. Thank you very much, Suzanne, and we hope to see you again in Germany. Yes, thank you very much. Here we go. Tregoj pak dashuri domethënë dhe filloi të vendoste këngët e mia. Edhe për t'ju tregoj një gallë tjetër se më kujtohet tani. Në mëngjes, për mua quhet mëngjes është drek tamam. I shkoj Xhulios aty kështu si gjysmënjeri me mungesa gjumi mbi të gjitha. Edhe i shkoj edhe i them, Xhulio kam edhe një këngë tjetër, por kam një javë që i tregoj këngë që dua të më vendosi on air dhe qëllon për drejt gjitha këngët kanë sorry në terminologji në Xhulio harrova fjalë, në titull. Edhe po ja tregoj edhe ky kthem që Fatma çka ke gjithë javën që kërko falje për çfarë, nuk është personale, absolutisht fare nuk është personale. Meqenëse jemi tek falja vjen pas grindjes, që është më së normale dhe për grindje po flisnim në Facebook-in të Vllbenja sot. Sigi zemra, mund na bëjmë një parakalim sensual strishash për shembull aty lart, si për të ftuar edhe një herë dhe për t'ju cituar se si mund të jemi bashkë në gjitha rrjetet tona sociale, shumë e thjeshtë, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Tani arsyeja personi me cilin më shumë grindeni, lista ime është shumë e gjatë. Po përfundoj duke ju dhënë shumë dashuri pastaj gjithëve, duke i përqafuar se u vdes për përqafime. Ai më hager, këtë e kam thënë tani më. Edhe përveç se vdes për përqafime, atë është kërkim dashurie, kështu që nuk është nevojë gjithmonë thuash në fal, nëse ta tregosh shumë për përqafime. Edhe mbrëm u zgjuar me njëri, po këtë s'kam ndërmend ta fal, u zgju për një muhabet kinemaje, nuk do ta them, është njëri shumë jo korrekt ky fundi. Tani, Mariana, hello Fatma, thot personi që grinde më shumë është vllai im i vogël, po përsëri grindet me to më shtojnë jetën. Samantha thot ç'kemi Fatma u zje me macen. Oh. Eni Dona thot përshëndetje ylli universit, mendon që e ka me mua, domethënë dhe sot që unë jam kështu si kushte shtëpie. Më thot fjalë mira. Edhe kur grindem, nuk para grindem, por edhe kur grindem mendojmë të zgjidh me gjak thot si lum si ti. Por po mori vesh me të mira, fute bjerë thot sa ti dalë shpirti. A ishte një parakalim ky është totalisht spontan, s'pash gjë. Festime Bushati thot, personi që unë zje më shumë është zemra ime, po ai ditë se unë i kam 5 minuta pastaj kalojnë thot. Është jeta ime që dua pafund, më mungon shumë sepse është në Gjermani. Që nga marrëdhënie në distancë, sa mirë. Sa marrëdhënie në distancë ka të mirat e veta se nuk zjeni shumë gjatë, se kur pajtoheni, po kur takoheni pastaj, më që sqaroheni, të ka marr malli dhe nuk sqarohesh për asgjë. Tani, Angela thot motra, thot Aurela. Ana Koçi thot haj Fatma, personi me cilin zjem shumë është motra. Këto motra çfarë nuk durojnë. Eleza e thot ç'kemi Fatma me vëllain zjem më shumë, por gjithsesi sa zjemi aq edhe duhemi. Emiliano thot motra pa dyshim, Cleo thot më mbrëma Fatma, kur jam në humor të mirë nuk grindem asnjë. Tamam, po kur jam në humor të keq grindem më shumë me vllain tim të madh. Po kur grindem thot pas 10 minutash maksimum pajtohemi prap. Kjo është gjë, si gjithë pajtohen. Lea thot hello Fande, unë grindem më shumë me vëllan. Valbona thot me veten time. Ua, Valbona që ka si Arlisi, Arlisi grindesh te me veten e vet. Si më grindesh me veten se po bie edhe nga divani duke të parë kështu, duke shumë çuditshme të grindesh me veten. Nardi zishte me motrën te Nardi. Fationi, është nevojë ta themi se ne kemi bërë paqe. Më tha që zihet me mua, unë nuk mendoj kështu. Por gjithsesi. Behije thot mami, Ergi thot me vëllain, Aureli thot kur jam në humor të mirë me asnjë thot, kur jam në humor të keq s'ka rëndsi personi kush të dali përpara. Okej, Aureli Reli Bardhi mos i dilni përpara kur është në ditët e tia, jo me humor të mirë. Tani si sot e dritë Roagolli pa çaste zënkash nuk ka dashuri. Kjo është më së qartë dhe dukshme. Megjithëse pak më herët ne dëgjuam Perfect Stranger, betet një ndër kolonat zanore më të bukura të kësaj vere pa diskutim, ne sjellim tani. Do na vësh nga muzika që do kemi nesër në Telekom Community Store, po mund dhe do më thënë të japim në gjithë kohën e botës që i bie në 2 sekondë. Pa të marruar orën. Okej, bravo. Gjulio është shumë i zoti përfundimisht. Çuna një pyetje kam unë. Do të thënë që jeni shumë të këqin, kjo është shumë e vërtet. Para se kalojmë tek ajo gjë tjetër që dua të them.
Sot unë jam shumë sportive, tash jam me kushte shtëpie, po futesh të marr plurat e bëj shumë thjesht dhe shumë mirë. Di, kam idenë që di. Ose të bëj të makarona, pasta, kështu edhe këto tjera ti qaj. Tani, s'ka shalë jashtë, normalisht nuk ishte as para kalim, kam ka flokët unë, as një kompliment nuk u bë, domethënë, po çaj jeni ju kështu? Se sa jemi pajtuar dhe nuk dua të zihemi pra, po gjithsesi, që nga ky moment do t'i kam gjithmonë flokët. Nga inati kam që të fundit. Tani, nesër do t'jemi gjithë bashkë në Telekom Community Store, që është këtu në blok shumë afër mbi të gjitha. Kështu do jem unë, sigurisht dua që të vini të gjithë ju për të festuar muzikë elektronike të kësaj natyre në sfond dhe për t'u argëtuar së tepërmi. Dy DJ, Fatma, dy DJ super do t'jeni aty për të bërë një ping-pong muzikor mes njëri tjetrit mbi të gjitha. Mund t'jeni dhe ju pjesë këtij super eventi që do të vi Telekom Electronic Beats e quajtur, ndryshe do të vi mbrëmjen e së nesërme, mos harroni në Telekom Community Store. Tani, se si ju mund të bëni një pjesë e këtij eventi, sepse numri i të ftuar do të jetë edhe pjesëmarrës do të jetë pak i limituar, ne tregojmë mund ta gjeni fajmirin në faqen e Telekom Albania në Facebook, më saktë dhe më qartë. Tani eksaktësisht kjo nis të premten, të shtunën që i bie nesër, edhe do zgjasë shumë orë, do të keni pije, do të jeni të ftuar çift, edhe për të bërë pjesë, mjafton të shkoni në Telekom Albania në Facebook, edhe është një link aty përbri ku ju tregon për të klikuar tek linku, për plotësuar pastaj një formular dhe ju vjen një përgjigje shumë shpejt nëse jeni bërë pjesë, dhe sigurisht përgjigjja do të jetë që përshëndetje Fatma për shembull, sikur jam regjistruar përshëndetje Fatma me Tasani, ju jeni ftuar çift në këtë orë, në këtë vend të tjera, edhe do të keni pije, muzikë, gallata, një ashtu ndryshe dhe e bukur, sepse gjërat e bukura, qoftë kjo në komunikim, edhe në festa vijnë gjithmonë nga Telekom Albania, këtë kemi thënë tani, më është më së qartë dhe e dukshme. Okej, hikim tek një tjetër kokë se ne u bëm gati për të kërcyer. Shojmë këngën. I'm a cool girl, ice cold, I roll my eyes at you. Më duket se po e bëjmë kolon zanore tani gjatë gjithmonë kur jemi tek pjesa si gjetos fjalës sot çka ndodhur me mua, është edhe më pres që të marr fundjavën në dorën time. Sa herë që vjen pjesa e programacionit ku ne tregojmë se çfarë kemi në fanbase, ndosht që në sfond ju vendosni këtë këngën Cool Girl, sepse programacioni i të vëllëbënia është për njerëz të cool, për ato që duan jetë, duan të marrin gjërat me sportivitet edhe me gallat me gjitha. Tani, mos po tani po ngrej duart shumë, po dhe me kështu del barku, është vetëm mënyrë. Po bëj jashtë se po rregulloj flokët, që të kuptohemi. Në pjesën e mbetur të ditës po dhe në fundjavë kemi shumë gjëra të bukura për t'i sjell në një të vëllëbënia për gjithë ju që kudo të shkoni, telekomanda keni në dorë, si jeni nga këto obses pas telekomandës. Po plan në fakt fillon sot në 17:00 për të mos e humbur. Babi futja vrapit ose futja vrapit babit ka një version të që akoma se kam kuptuar kush është. Në 17:30 vjen Sinemania në fakt me Unanswered Prayers, domethënë ato që luten dhe nuk përgjigjen, më saktë dhe më shqip. Në 19:30 Sinemania është ajo filmi o zoti mati të mërshëm dhe i frikshëm, unë e di çfarë ndodhi verën e kaluar, unë e kam pas parë në verb me pushimet e mia para këtu e ca vite, domethënë Sara dhe jam terrorizuar. Dhe të treja të vinë orë 23:00, pastaj shtunë edhe e diela vim me një sër filmash pafund, qofshin këto vizatimor, familjar, thriller dhe gjithçka që keni humbur, duke filluar nga e diela në mëngjes me Taf Papin, me The Thunderman's Greenhouse e të tjerë. Gjitha këto bëhen që ju të kaloni bukur edhe bëhen thellë me emër të dashurisë, siç thot Bebe Rexha dhe Martin Garrix, in the name of love, e shohim. I got boiling blood. Si po bëja unë muzikën, Julia të pëlqeu si po e bëja unë muzikën edhe Weekend. Sa ato u shkrynë duke që po që të bëj tekst. Domethënë, është njëri problematik jam, se vënd që të mësoj tekstin, më bëj çu dhe qa që është muzika, praktikisht do vdes të bëj back vokalit dhe muzikët e këngëve. Dhe gjithmonë ma bëjnë vrejtje njerëz të mi pak si mos kur jam makinë me babin. Më thonë, zemër nuk është nevoja të bësh dhe back vokalit, mjafton ta këndosh këngën në mënyrën tënde. Ma kanë thënë gjithmonë përsa ko mua më shijon të bëj tralala dhe lalala do të ta bëj. Tani, jemi tek tralalaja e javës, ndryshe tek Like Ship Top 10, sa po filluam kështu, do të kalojmë tek pozicioni 10 për të nisur dhe 10 këngët më të mira. Ama para se ne të zbulojmë vendin e 10 që është një hyrje e re, le të themi për këtë javë, po një rikthim nëse tregoj më të qartë dhe më të saktë.
Unë dua t'ju ftoj që të vazhdoni dhe të votoni, se është rinovuar playlista e këngëve të mira shqiptare. Në intv.al/top 10 ju mund t'jepni votën tuaj, intv.al një vizë Pierrot top 10, domethënë, votën tuaj shumë të sinqert për personazhin muzikor, por edhe për produksionin muzikor që ju doni më shumti, dhe sa më shumë vota, më shumë lart dhe në krye të këtij klasifikimit më cool të këngëve gjatë gjithë javës që vjen dhe nis tani këtu në Fan Day. Tani në vendin e 10, po në vendin e 10, Moj zemra jem, është një këngë shumë e bukur, që titulli është i tëri dhe i bëri Zemra jem. Po flasim për një bashkëpunim midis Big Popës dhe Tunës, që këto dy janë bërë bashkë për 2 herë kemi treguar. Më herët kanë pas një klip, me thënë të drejtën, shumë wild, nga 2009 është lançuar ajo kënga e Bojnë Zet, një klip shumë wild, shumë bardhëzi, Tuna do bëu ushtrim me barku, me pistoleta, me gjëra. Big Popa s'bënte gjëra, ishte shumë pasiv, domethënë, se s'kishte muski barku, kam iden. Ama ndryshe kanë ardhur në klipin tjetër, gjithë dashuri është ky klipi me një histori Snapchati të ndryshe, një këngë shumë e bukur që nga titulli ku thotë ti je zemra jem, bëu femra jem, do ta jap jetën, do t'jap këtë, do t'jap atë, në këngë dhe në filma kështu thuhet gjithmonë. Kjo është shumë e vërtetë, kësaj dim tani me jemi gjithë dëshmitar. Rikthehet kështu në Like Ship Top 10 pas pushimit që bëri javën e kaluar që nuk ishte fare pjesë e chartit muzikor. Duke nderë kështu nga vendi e 10 Florin dhe Ledrin, këngë lançuar 23 shtator, kjo e fundit Zemra jem, me tekst dhe muzikë të Big Popës, kështu që ai ka gjithë duar trokitjet për këtë këngë. Zemra jem me 2 milione në klikime aktualisht, vjen në vendin e 10 dhe nis kështu Like Ship Top 10. E shohim. Star Trek groove in the rain. Before I met you, I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Këtë pjesën ta zgjasim pak më shumë të prezantimin, sepse kam shok këtë që vjen tani dhe kam shumë xham. Po flasim për Lindonin, që nuk po ju vjen një rrugë çunave këtej, se enkas në Fan Day nuk vin dot, domethënë, është problemi i madh. Se do ta kemi pa diskutim Lindonin shumë shpejt në Fan Day, për këtë ju jap fjalën, se vetë kemi shumë xhan, është shumë i talentuar në muzikën, jo vetëm në pjesën ku këndon, por edhe në krijimin e këngëve të tij, ku në pjesën ndërmuese ai ka dorë. Duke qenë është një ndër pikat kyçe të labelit të Gaxhës, të Adrian Gaxhës edhe të Lindonit Brick Records. Tani një produksion i fundit i tij ku mban firmën dhe vulën e Brick Records ishte Summer Love, një këngë që paçka se nuk erdhi në verë tani dhe për këtë duhet ja tërheqim çik veshin Lindonit. Është një këngë që na solli ndërmend verën, sidomos ato flirtet dhe dashuritë e bukura të verës. Lindoni me këngën e cila është për herë të parë kështu në Like Ship Top 10, tani më i 4 tjetë 1 milion klikime, është pritur shumë mirë, shumë sukses, shumë e bukur, këngë e kërcishme si për divan, mund ta kërceni. Lindoni gjithmonë kështu këngësh na sjell që na bën të kërcejmë kështu, edhe nëse jemi të mërzitur Lindoni të ngre humor, kjo është më se e sigurt. Nuk ka më ta presim mjekër për gjithë mamat që mendojnë se Lindoni do heqë mjekrën. Për herë të parë bëhet pjesë e Like Ship Top 10 dhe vjen kështu në vendin e 9 dhe ky është një sukses për këtë të fundit. Ne kemi shumë xhan që le të dëgjojmë Summer Love tani në vendin e 9. Look as good, man. I love to get on. I love to get you on. Dhe themon se s'po më shurohet këmba, normal që nuk do më shurohet me këto që bëj unë, domethënë, s'u jam rrëzuar, kemi marrë vesh tani dhe po mjekoj këmbën. Ku jemi? Jemi tek vendi i 8. Javën e kaluar në vendin e 8, domethënë, shumë këngë kanë dalë jashtë playlistit dhe janë futur këngë të reja. Kjo është ajo që ka ndodhur dhe është karakteristika e Like Ship Top 10 të kësaj jave. E ndërkohë të gjithë ju fan lover, po mbi gjithë ju që doni muzikën shqiptare, mund të votoni për këngën tuaj të preferuar kur të doni, mjafton që në Google të shkruani intv.al/top 10, të shënoni atë pikën te kënga juaj e preferuar dhe rritet automatikisht në pozicione pastaj në sajt votave të shumta që kanë. Kombinuar kështu dhe me faktin sa i luajmë ne këtu në Interval Albania në çdo programacion të mundshëm. Tani, në vendin e 8 javën e kaluar siç e thash ka qenë Kresha me Ledri dhe me Lyric Carson me hip hop. Kënga e cila nuk është aktualisht pjesë e Like Ship Top 10, por ju mund ta riktheni me votat tuaja. Zëvendësohet nga një dyshë që kishin munguar shumë në Like Ship Top 10 në listën e këngëve të mira shqiptare. Po flasim këtu për Kidon dhe Getinho, produksioni dhe bashkëpunimi i labelit të tyre që erdhi gjatë kësaj vere. Tani Kida verën e kaluar ishte me premtimet e muzikit, këtë verë erdhi me Getinho dhe me Kuje, këngë e cila është pritur shumë mirë nga kidatorët dhe nga fansët e Getinhos, kjo është më se e sigurt, e demonstrojnë edhe klikime dhe demonstron fakti sa e kemi dëgjuar në radio, televizion edhe kudo tjetër, kështu që vendi i 8 është sigurisht një këngë tjetër për të kërcyer, kësaj here risjell edhe një herë në Like Ship Top 10 Kidon dhe Getinho. We went too strong. Better turn up a poet. Erdhëm në vendin e 7, në kryen e 7 më të luajtur, më të dëgjuar, më të votuar të kësaj jave në Like Ship Top 10. Është një këngë e cila ku ne menduam që të nxënë si e shkëlqyer, se ato pjesë bam, pati një rënjë kështu të qatë. Nga ato rënjët interesante. Është një dyshë në fakt që e lançuan këngën gjatë verës. A janë dyshë në jetë, a janë dyshë në këngë, nuk ta marrin vesh kur, domethënë. Është si këto dashuritë e Hollywoodit që mbeten gjithmonë me pyetje dhe askush nuk kupton, po veç kur janë çift nuk tregojnë, më besoni. E mohojnë aty pafund edhe opa, është e kundërta në prapa kujinda dhe mbrapa ekranit ose mbrapa medias online. Tani,
se dola i ka shumë larg. Po flasim për Ronela Ajati dhe për Young Zerkën, që dikur para 2 javësh kanë qenë në vend të parë. Para 1 javë kanë qenë diku në vend të 5, tani vjen me 2 pozicione më poshtë në vendin e 7. Një këngë e cila po ta nisësh dhe po ta matësh nga klikimet, ka plot 9 milion klikime, çka demonstron sukses të kësaj të fundit. Prezumohet që të dy do të kenë projekte sigurisht edhe bashkë në të ardhmen, po edhe solo. Janë dy artistë që bashkëpunojnë së tepërmi në muzikë me njëri tjetrin, sepse edhe në produksionet e Young Zerkës diku ka mendime të Ronelës, do dhe Ana sjellta kështu. Për sa kohë gjithë secili janë shumë të dashur për publikun apo sillin këngë shumë bukura dhe ne i duam dhe i këndojmë, i dëgjojmë, i bëjmë pjesë Flagship Top 10, ne jemi më okej në cepin ton tek sa e shijojmë këtë këngë, vjen tani në vendin e 7. Këto përshëndetim ne me këtë këngë We Don't Talk Anymore, se ne jemi pajtuar, ne jemi në paqe tani dëshurozova, kështu shkur flas mirë, po dhe nuk flas gjithmonë mirë. Tani, me një këngë shumë bukur në sfond, ku flet për një dyshe që flisnin dikur shumë e tani nuk flasin më, se nuk e kuptoj pse e kanë bërë kaq dramatike këtë këngën e Charlie dhe Selenës. Thjesht nuk flasin më, është shumë normale. Kur të duan mund të flasin, mbasi i ka marrë oferta Charlie, domethënë dhe s'ka më paketet Telekomit dhe nuk ka shkruar Selenës ose tek sajt fundit. Sa po të marrë paketet e Telekom bëja që i gjej në telekom.com.al, minutat dhe 4 gëna kështu nuk do t'i rezistoj dot, edhe do funksionojë dhe kjo marrëdhënie distancë, gjithë marrëdhënie distancë, gjithë zënka do gjejnë kështu pajtime, do kërkonin falje, do shprehin dashuri me gjithë paketet e shumë të Telekomit Benja. Ky është rriti që na bashkon në Europë. Po bën. Ky është rriti që na bashkon në Europë dhe mbi gjitha është shumë flasësh me njerëz që ti do Telekom Benja të ndihmon për këtë. A këtë po bënit ju, sa çefe kam unë kur bëni këtë mbi vendosjen e kamerave? Besoj unë nuk duhem, po s'ka gjë. Duke studio e pastër, e larë, e bardhë, bukur shumë. Bravo. Shumë talentuar jeni. Tani jemi prapë tek një personazh shumë i talentuar, një kantautor që kemi zbuluar së fundi do të jetë një ndër vocal coach dhe trajnerët e The Voice of Albania. Për gra Besa Kokdimës, për gra Ronani Shliu dhe një personazh tjetër enik që akoma nuk është treguar. Tani Alban Skënderaj vjen me 3 pozicione më poshtë, duke zënë kështu vendin e Butrintit që kishte javën e kaluar me Ejona. Albani me Ëngjël, një produksioni që nga gjithë këngët e Albanit ka rezultuar më shumë Flagship Top 10. Ky është vetëm një artist që për asnjë moment nuk është larguar nga lista e këngëve më të mira shqiptare. Ka qenë gjithmonë, paçka jo gjithmonë në zonën e nxehtë, sikur ndonte këtë javë me 3 pozicione më poshtë. Nuk dim gjë për një produksion të ri muzikor, po dim se do të jetë në The Voice, kam idenë aty do ta dëgjojmë së shumti duke kënduar dhe kjo është ajo që na pëlqen mbi gjitha kur teksa ne shohim dhe dëgjojmë Alban Skënderaj. Tani, megjithëse deri tani keni kërcyer me gjithë këngët e mundshme që kanë ardhur në Flagship Top 10, qetësohuni, mendoni gjëra të bukura, mendoni njeriu tuaj të zemrës, ëngjëllin tuaj, ndryshe vjen Alban Skënderaj në vendin e 6. We don't talk anymore like we used to. Tonight, wanna hide in your light, wanna cover my eyes, I feel you. Erdhëm në zonën e nxehtë, në fakt, shëndet, te shtiva apo mbën veshët? Shëndet, që njeftohur. Normal, rri gjysmë i zhveshur, gjysmë i veshur. Vazhdon me atë teorinë që ka bërë tatuazh Pationi dhe gjysmën e bluzës e ka hequr domethënë dhe ka vetëm gjysmën. Do ftohesh më djalë. Do na mungosh këtu se këtë hallka. Tani, në vendin e 5 vjen Butrinti me Ejona. Nuk e kam lënë suspansën më njanë këto kohë, domethënë para bëj fare kështu filma 3-2-1 studio, edhe e them direkt. Në vendin e 5 vjen Butrinti me Eri. Jemi në fakt në pritje të 2 produksioneve të reja të Butrintit. Butrinti një ndër të rinj të showbizit më të preferuar, absolutisht fanset e tij janë gjithmonë në shtim dhe janë shumë aktiv si në Instagramin e Butrintit dhe në Instagramin tim. Nuk e di pse ndodh kjo, po është një gjë që më pëlqen. Ejona ka një produksion që është lançuar në verë, që thotë pauzën e lancimit të produksioneve ka pasur shumë të gjatë. Butrinti prandaj prezumoj se të vijë një bashkëpunim me Elinel dhe një bashkëpunim tjetër me një personazh që nuk e mbaj mend emrin. Me rëndësi është që ai të vijë pranë butriorzave, fansave të tij, pranë tregut muzikor, se siç duket gjithmonë më shumë pëlqejet dhe votohet edhe në Flagship Top 10. Tani, Butrinti vjen në vendin e 5, kanë gjithë një pozicion duke zëvendësuar kështu Young Zerkën edhe Ronelën. Ky është gjithë informacioni i mundshëm që do jep tani ngrinë zërin e televizorit është Butrinti me Ejona. Gotta hold my head. Do të shkojmë kështu në vendin e 4 në listën e këngëve më të mira shqiptare, edhe në vendin e 4 është një këngë që unë kam shumë preferuar, sa më pas kemi dëgjuar fjalën për sa kohë keni votuar këtë të fundit. Tani, ndërkohë ju mund të vazhdoni dhe të votoni, është tepër e thjeshtë në info.al/top10, nga sot deri të enjte në mesditë në dark fare madje mundeni se të premten ne sjellim listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, sikundër e sjellim edhe e risjellim edhe të dielën në mëngjes në një radio në orën 10 të mëngjesit. Më saktë jam unë aty, e dini sa mirë dhe sa bukur dhe sa qetë flas. Më bërtasin ato që rritë të furti, jo se
e bëj nga dëshira. Tani jemi në vendin e harova, kaq duhesh. Në vendin e 4 kam idenë. Jemi në vendin e 4, edhe është një këngë që në fokus ka të gjitha kaçurelcët, sidomos kur të kaçurelcët janë bjonde, sidomos kur ka një njerëz që e kanë larg dhe sut po i qajnë, janë tharë se ky është larg etj, po them gjithë tekstin e Elvanës. Elvana Gjata me njësoj gjithet me 3 pozicione më lart, nuk është më në vendin e 7, tani më është në vendin e 4, automatikisht në zonën e nxehtë të këngëve më të mira shqiptare të kësaj jave. Është folur dhe vazhdon të flitet shumë për Elvanën, është gjithmonë burim thashë themi ky personazh, për sa kohë është një ndër më të mirat që ne kemi në Shqipëri h. Tani, u fol shumë për këto fotot provokative, në sensin që ne nuk dinim atë apo provokative është visheshte, dhe atë fustanin gjur Leila, u prezumohet që kishte një këngë, apo më thotë drejt, u prezumua që kishte një këngë që titulli i këngës do të jetë Leila, është më folur që kjo mund të jetë bashkëpunim midis Elvanës, po dyshit dhe Kapital T, po se sa është e vërtet nuk di gjë. Elvana vetëm nxjerr kështu foton me fustanin e Leila dhe me sa goca, janë 150.000 goca nga mbrapa, gjithashtu të veshura me Leila. Edhe shkruan Leilaja është gjyra e kësaj, gjyra e asaj, ka shpjeguar deri diku. Kjo kënga se kur do dali, nuk e di. Shpresoj ta ruaj për ditëlindjen time dhe këtë këngë prandaj nga fundi tetorit. Ka qenë dashuri me shikim të parë, me dëgjim të parë për mua kënga Njësoj e Elvana Gjatës, vazhdoj ta dua po njësoj këtë këngë, le të themi që është ndër më të preferuarat e mia nga repertori i Elvanës, me 3 pozicione më lart, tani më vjen në vendin e 4. Jemi në vendin e 3 tani më dhe jemi në zonën e nxehtë. Çfarë po thoni ju që qeshni këtu se s'po ju marrë? Asgjë s'kuptohet, s'ka gjë. Është të bërtit pak më shumë dhe nuk është probleme, se bërtet ti nuk ke mikrofon, nuk dëgjohesh. Tani, jemi në vendin e 3, zyrtarisht në zonën e nxehtë dhe këto janë 3 këngët më të mira të javës shqiptare. Votoni, është shumë e thjeshtë, intv.al/top 10, jepni votën tuaj të preferuar për këngën tuaj të preferuar. Dhe kjo është një këngë që e keni dëgjuar pafund në Fandej. Stër dëgjuar, nëse nuk e keni dëgjuar 3 minuta me klip nga fillimi në fund, e keni dëgjuar se ma vë xhure ndonjëherë më shumë për të bërë qefin, se mbetet edhe kjo një ndër këngët e mia të preferuara. Unë gjitha këngët i dëgjoj dhe i dua, mjafton me moodin që kam aktualisht për shkakun. Si ti me humor, se nxjerrësh këngën më të bukur në botë, nëse s'kam nerva dhe s'mpëlqen ajo kënga. Mua bet nervesh është gjithandej. Në vendin e 3 për këtë javë është ai që javën e kaluar ishte mbreti i top listës shqiptare. Adrian Gaxha ka rënë kështu me 2 pozicione dhe vjen kësaj herë në vendin e 3 me një produksion i lançuar gjatë verës, My Girl. Detajet e gjithë këngës i kemi thënë tani më, suksesin që ka patur, klipin që është të jetë i bukur. Kam një vërejtje për të klipin, po s'dua ta them akoma, s'dua ta bëj publike. Së është sekret kjo. Me ndjesi e kam, po vjen një tjetër produksion, Gaxha po bëhet gati për një tjetër këngë që do të vijë shumë shpejt, po kam idenë më herë do të lançohet kënga e Florianit, po punohet për Florianin, pastaj do të vijë dhe kënga e Gaxhës, kështu që secili po vjen me një produksion solo tani më. E presim edhe këtë e mirëpresim dhe pse jo ta bëjmë edhe pjesë Like Shqip Top 10. Në gjë tjetër për të shtuar për gocën My Girlin e Adrianit keni ju? Nuk keni. Okej, dëgjojmë bashkë vendi i 3. Që nga fshi buskuqi dhe bëjë shqipja shumë në vëmendje. Tani, kjo kënga që vjen është për të kërcyer, po jo kjo që ka vendos Xhure vendos bëhet romantik të premteve dhe një zoti di se pse. Sepse mbyll javën me kështu dramë dashuri, nuk e di, gjithsesi. E që ishte mirëpafshim, ky është Fandej, a mund të shkoj pak sa të pres damare dhe kthehemi tonë, nëse kam shpëtuar, dhe nëse jam akoma gjallë. Kështu dhe dhe premtja, se gjerë zikim festojnë, bëjnë gallata, teprojnë pak me ushqimin, me pijet, ku t'i gjunë me çfarë, me muzikën e lartë, jo me Jack and Rose, do me thënë, histori dashuri që nuk përfundojnë bashkë. A jeni mirë, a nuk jeni mirë? Ku jemi në vendin e 2 të Like Shqip Top 10, edhe kemi kështu një këngë që të fton, të bërtet dhe të ulëre që ti të kërcesh në maksimum. Javën e kaluar Mike dhe Kthen ishte në vendin e 4, është gjitur kështu me 2 pozicione. Është një këngë që shumë e keni kërkuar edhe shumë e keni votuar, vlen të kësoj. Edhe ku ne bëjmë nga hera pyetje të tipit kush është kënga që dëgjoni në moment, gëlojnë komentet këtu në Facebook Mike Kthen. A ty thënë një gjë, unë jam treguar pak skeptike në fillim me këtë produksion. Tash e prishi dorë Mike, nuk besoj që do bëj gjë me këtë këngën. Jo bëri, po më nxori aq kot mua me këto fjalët e mia ku bëj si inteligjente sa s'ka ku të shkoj. Sepse kënga e Mike Kthen është pritur shumë mirë. Normalisht, të thuash ti në tekst që s'është braziliane, as meksikane, është prej Prishtinës, është prej Tirane, gjithë gocët e Prishtinës dhe Tiranës do ta duan këtë këngën. Kjo është më e sigurt mbi gjitha. Normalisht tani unë mendoj që gocët shqiptare nuk shqiptarët, shqiptarisë dhe shqiptarët Kosovës para krahasohen me meksikane tani. Sigurisht jemi më të mira. I kemi gocat shumë të mira. Fatio më pres miratimin tënd, po ti çfarë? Kjo është pjesa që të thua po e kemi gocat shumë të mira. Gjithsesi.
Nuk vete pra të gëtë telenovelave, sa ty dalim me make-up, me Photoshop, me gjëra nuk quhen ato. Flasim për Maikun tani se ajo është vendi i dytë i Like Ship Top 10, i përfolur kohët e fundit është gjithmonë në fokus të medias, jo për me dashur, njërë ndaj, njërë pajtojnë, njërë martojnë, njërë bëjnë kalamaj, domethënë një histori të kjo telenovelë më vete që nuk e kemi kuptuar kur. Ajo që më shumë na intereson mua personalisht janë produksionet që sjell Mike dhe labeli Baba Stars e tjerë, si kundër ky i fundit, gjithmonë në rritjen e Like Ship Top 10, i dyti për këtë javë shumë pranë vendit të parë ne sillim tani Mike Sen. Like I love you, slow down, they don't love you like I love you. Back up, they don't love you like I love you. Step down, they don't Po shikoja Instagramin e Besës aktualisht, dhe jo pa qëllim, po për faktin se unë e kam lënë suspansën komplet jashtë mode, edhe i them gjërat shumë bam shablon, nuk është se pres, për shembull them, a e dini kush është vendi i parë? E po mendoni një herë kush është vendi i parë? Vendi i parë për këtë javë është 10 minuta pushim, domethënë sa njerëzit kanë kohë të hanë drekën e gjithë dhe pastaj them vendin e parë. Shkurt çip në vend të parë për këtë javë është Besa Kokdhima, edhe është ngjitur shumë në një pozicion si javën e kaluar ishte në vendin e dytë. Avash i mori shkallë derisa është on top të listës së këngëve më të mira shqiptare edhe për këtë javë. Like Ship Top 10 sundohet i gjithë nga Besa dhe nga Hangover, një këngë që erdhi gjatë verës, që Besën e solli shumë në stil summering kështu, edhe shumë seksi mbi gjitha, me një tekst që nuk e kishim sprovuar, nuk e kishim dëgjuar Besën të këndonte kështu, por që rezultoi shumë sukses. Tekstin e ka bërë Olti, që e përshëndesim shumë Olti Curin nga Fan Day, ndër tjera teksti qana njëri, nuk kemi çfarë t'i themi. Besa nuk është folur që mund të ketë ndonjë produksion tjetër, por është folur tani më që do ta shohim edhe më shpesh në jurinë The Voice of Albania. E kemi treguar, ka treguar dhe jo në Instagram, madje ky ishte postimi i fundit që kishte bërë, ku thoshte zyrtarisht, unë do të jem një ndër vocal coach të The Voice, dhe kanë nguluar kështu komente të tipit urime suksese etj etj. Ne themi urime suksese njëherë që unë gjeten në vendin e parë këtu në Like Ship Top 10. Një këngë që ka qenë gjithmonë pjesë e listës të këngëve më të mira shqiptare, edhe që gjithmonë rriteshtu nga një pozicion, dy pozicion derisa arriti të triumfonte në këtë playlist. Tani një pozicion më lart ka ardhur, kështu që nuk besoj se kemi më përshtuar, dhe ju mund të vazhdoni të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në info.com/top10, gati për të dëgjuar këngën fituese, triumfuese të kësaj jave, Besa me Hangover. and hold you down. Ta bëj dhe këtë muzikën më gjuhë. Me që të fillova të bëj muzikë këngësh tani dhe jo më tekst. Është shumë alt fashion të këndosh këngët me tekst, duhet të këndosh me muzikë. Kush bën muzikën? Madje nëse keni ndonjë video që ju bëni muzikën në ndonjë këngë të preferuar, na e nisni ne atë video në Fan Day të Popikal ta luajmë. Sa shoh kush bën bukë muzikë, unë apo jo. Muzikën e këngëve, kështu me tralala, na, uf, buf, dalin shumë bukur, ma besoni. Ne jemi në pjesën e fundit të Fan Day për të bërë kështu dhe përshëndetjen tonë. Shëndet, kush të shtiu tani gjithë me virus këto. Pini çaj gjatë fundjavës dhe rrini në shtëpi, mos sulsorollat në lart e poshtë dhe gridhuni me njerëzit tuaj të zemrës. Do thoni ju pse? Se pas çaste zënkash nuk ka dashuri, se e ka thënë drejtori Agolli këtë fundit, edhe mbi të gjitha kjo është pyetje që ne kishim bërë sot në Facebookin të Albania. Me kë ziheni më shpesh dhe më shumë, do t'i lexoj pak më vonë. Kalojmë te komentet, bëni çika ato detyrat tona të shtëpisë, meqense nuk do takohemi 2 ditë, nuk do shifemi 2 ditë, se ne do takohemi për gjithë dëgjuesit e radios, In Radio 105.7 në këto frekuencë, do takohemi të dielën në mëngjes në orën 10 në fakt para ditës, të jem unë aty për të rikaluar kështu këngët më të mira shqiptare. Nga vendi i 10 tek vendi i parë, do t'i dëgjojmë pak bashkë, video që bëni vrapë po lëvisin diku jashtë Tiranës, do ju shijoj më shumë teksa dëgjoni këngët më të mira shqiptare në In Radio 105.7. Tani, edhe një shëtitje nga rrjetet tona sociale, nuk do ishte keq ta bërim tani meqense jemi edhe në fund. Kështu që bëni pjesë jona në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in Intervopikal, website ku edhe mund të votoni për këngët tuaj shqiptare, mund të merrni informacion për gjithçka ndodh si në rrjetin e showbizit edhe në çështje sociale, politike dhe ku diun çfarë tjetër. Tani, me kë grideni më shpesh, po më shpesh. Çunat e mia treguan se me kë gridesh, shohim pak çfarë thon followers dhe më kë kanë qenë bën share kështu. Elisa, do përshëndetje Fatma, kaq. Së më gëziet. Erisa do të gëziet me Mikeliano, thot ti e ke për herë fajin. Ledi Verioni thot zihem shumë me motrën, ma pajtohemi shumë shpejt, po kjo është gjë e mirë. Emiliano Hazizi thot përshëndetje vllai im që grindem me të çdo 15 minuta. Ndërsa Francesku thot me të dashurat, që kështu si thuat i Francesku, nuk e kam qef ta them. Gito Dernova do përshëndetje Fatma, unë grindem me çunin. Claudio thot me mamin dhe me motër. Fationa thot me Angelina Lango, thot se mos mblena herë ha, thot von vaki moj Fatma të punë, dhe një pushit të dyja, vetë sa më pak grindje. Dritjeta, si se të përqerë shumë komenti i dritjetë, frit le të ato pak. Fation, dëgjoj më kujdes, sepse është edhe për ty.
Dritjeta Mustafa që shpesh e komenton edhe këtu dhe në Instagramin tim dhe unë i dërgoj shumë puthje kësaj të fundit, është një dashuri e madhe çdo fjalë që thotë dhe që shkruan, kështu që të puthim shumë. Haj byreku im, thotë e para. Personi me cilin ngrihem shumë është padyshim vëllai, nuk qëndron mas 2 minuta në të dhëm pa u grindur, por gjithsesi e dua shumë. Put thot je shumë e mirë tjerë dhe në klapa thot ti ke ndonjë që zje shumë përveç se me Fationi. Unë zjem gjithmonë me njëri që kam konfidenca dhe i kam gjatë. Nëse nuk kam konfidenca të intereson fare çfarë mund të thuash, domethënë. Sami Duraj thot me kushurinë tim grindem shumë. Dhe sigurisht jam me çdo njeri. Dhe nëherë thot personi që grindem më tepër është vëllai, megjithatë e dua shumë dhe e kam pikë të dobët. Vanessa thot unë dhe gjyshja jemi polet e kundër, thot aj sa duhemi aq zjem, jo me gushta po me fjalë. S'mu duan dot mua, do udhëroj dot atë, po prapë pajtohemi dhe duhemi shumë. Imagjino se çfarë sherri bëj në shtëpi time ku unë kam vesh një gjë me shalë tjetër. Do të thotë 2 orë do të binë gjyshen që kisha geta poshtë. Ta gënjej më saktë. Alda thot haj Fatma, personi me cilin zje më tepër është mami, do të kanë zgjatur as 5 minuta, më thënë e dua shumë. Andi thot me një person imagjinar, thot, nuk grinde me njërë si jam natyrë shumë pajtësore, por nëse ne vrikosim nuk më del më njëri përpara. Kështu jeni ju të qetë, kamufloni, mblidhni dhe shpërtheni pastaj. Mikele thot, personi që grinde më shumë është vetja ime, nuk arri diçka të bëj si dua, unë pastaj grinde me të tjerët. Romina pastaj thot, hej Fatma, personi me cili grinde më tepër është motra ime, e përshëndes dhe e dua shumë, thot. Kristina normal që me vllajën e Fatmushut me këtë tjetër, është lufta e tretë botërore. Rustem thot grinde me vëllain me shokët, Engji me motrën çdo ditë, Fatma Fatmushut që është një fanpage kështu në emrin tim. Normalisht që motra ime të çdo moment se kont plas lufta botërore. Gestiana pastaj thot për temën person që grinde më tepër është mami. Dafina Thaçi, o shpirtush thot motrat padyshim skalon minutë orë pa u përlatur, përlahen bashkë tani edhe unë hi dhe përlahen bashkë me ta. E përshëndesim shumë Dafinën, nuk di nëse është e Kosovës apo e Shkupit, por gjithsesi na e puthim shumë ku do kundohet, pres ma thuash në komentin e radhës, se komenton gjithmonë dhe e kam vërejë që je një fan lover nga këto që ne i duam shumë. Kam iden kaq kishim, s'kam mbetur më gjë për të thënë, bëni qef, kënaquni fundjavë është gjitha për ju, ne ju duam të hënën këtu në 15.00. Paqem.